Kjo është rruga me ratë shkolla e Oroshit. Këtu vin mbi 25 nxans. Merë pak mashtë, se ke vend sa dush. Mos na hidhim kanal. Ah, kështë dhe. Këtu, zoti kryeministër, këtu duhet tank. Unë garantoj se ti s'ke për të akord, se ti je mësuar në blok edhe... Po kur zgjen doktor Pula, ti normal se zgjen. Shikoj tani kur do bjem. Ja, lërë pak ma gjëmë. Kjo është rruga. Ja. Me ratë e shkolla e Oroshit. E shkreta kjo makinë. Pak më lemësit, se e kam blejë me lekë. Po prapë se prapë jemi detyruar me ra, më kërkon morali me lësu të poshtë. Mi i treku drejtorit arsimit Bardhok Puls se këtu ekziston një shkollë me 30 nxans, pa drita, pa rrugë. Sepse po ta shohësh rrugën, është e kthyer në pru, edhe pranë është në këtë mënyrë. Mush me ujë rrugë. Ashtë pa dritë, Bardhok. Mos pa që dritë asë një. Ashtë pa dritë. Mos u dharë zotë i dritë kërku, ja, shikoj. Kja është rruga. Më shku të shkolla e Oroshit. Kemi lënë në sfond nojësin, se është një nërë në djemë që investën ma shumë. Në bëmërsi dhe do i kërkoj edhe nojësit. I të stoj edhe kjo për mirë ditën për shkollën. Shkolla, ja. Po shkëm të shkollat, ne? Në thamë sinqerisht vetëm e bëmë bë pas në e haltëfor do të kisha këtu, po kjo halma i forë që kjo nuk ekzistan. Janë 30 fëmijë të mrekullueshëm të kësaj zone që kanë 27 vite në rrësirë. Dhe kryeministri na flet për arritje, arritje në arsim. Ka vënë i copë mishi me dysyre të bukur, i bjondë, lamet bjondët, e ka pas shoqet vetën. Edhe normal se ka arritje me ata, sa herë të hasim ta, kanë arritje. Kanë arritje të dy bashkë. Por arsimi ka vetëm rënje i dashur kryeministre. Të garantoj se vetëm rënje. Arsimi, shëndetësia, ekonomia. Se i ke mu këtë ignorant të më burë. Ju mu këtë pa shkollë. Për katëse. Ministrë arsimit i ke mu i mësuse shkollës fillore. Ka kuptim kjo. Me doktoraturë falsa. Ministrë shëndetësia basketbolist. Kësë këtë tjetën së një farë, së kësë dërës në trizarë. Kemë unë Ministrë Ekonomijet, mësus Anglishtet, si ka marrë tiftese me notën 6. Tane, këtu kemë atë shkolla, është kjo shkolla. Tane, këtu duhet mund alë me shku më kamë, se nuk më rajtë dhe të shkolla. Bëjmë i cëmë kamë. Ja kisha e abatit. Si që ndërënë si fisnikja të majtë. Kjo është të roshim ishë. Kjo është të roshim. Një mrekulli e natyrës. Këtu poshtë në një kina shkollën. Që që poshtë.